Cheers. Qika. Am preti mu? Am preti mu? Ku të pres unë? Unë me ty jam, nuk kam se pres. Dëgjoj tani. Ka nga të pëlqi nuk jetë ujnë në volë. Jo, Selin në moj, të myta. Edhe arsyeja pse unë s'kam dash me zhvillu këtë, ashtu si unë kam dash të zhvilloj, një nga arsyet e tjera, përpos atyre të 3 javëve që tash në fillim, ka qenë sepse unë, Gimbo, unë e di çfarë do thotë respektosh partnerin tënd. Jam rrit nga 2 prindër që edhe përpos faktit që duan shumë, kanë pas shumë vështirësi në jetën e tyre si çift, për të cilën i me më, po edhe i ma, jo, më shumë i me më, ka bërë një suqor që familja funksionoj e shëndetshme dhe ti jemi gjithmonë një, kupton? Edhe e kam kuptuar që fuqia e femrës në familje ka më shumë pesh. Dhe unë, arsyeja pse nuk kam dash të zhvilloj në ato situatë që kam qenë, ka qenë sepse nëse ti nesër pas nesër je partneri im prej vërtetë. Unë nuk do doja kur ty të vendosja në një situatë të sikletshme, apo ty të përballja me konflikte apo biseda që janë shkak pasojë e sjelljeve të mia të pamenduara mirë. Sepse në asnjë moment mënyra se si unë jam sjellur këtu nuk ka qenë e qëllimshme për të keq interpretuar. Kupton? Ose për të marrë për masat që kam marrë. Dhe ka qenë një nga gjërat që unë përpara se të hyja këtu brenda e kam pas me shumë merak. Që unë të lexohem, sikur unë këtu brenda kam marrë për të luajtur kartën e romancës, nuk e kam dashur në mënyrë absolute. Dhe po të pyesësh Gretën, unë kam qenë, i thoja Gretës, unë aty brenda do futem dhe në mënyrë absolute unë nuk krijoja asgjë me askënd. Dhe prandaj një nga gjërat që ka thënë Greta ka qenë që okay, ti e pëlqen si vajzë, dhe është vajzë shumë e mirë. Po, ama unë jam shumë e... S'ka shanse. Nuk ka shanse. Kur vendos një gjë për veten time, unë jam shumë e bindur që unë do ta ndjek çfarë unë dua për veten time. Kupton? Edhe një moment që tha Mateo që kaq shumë sa jeni ju afër, ti mund ta puthësh atë dhe pa mendje se nuk do të thojë ajo po hajde mpull. Dhe unë kam thënë që Gimbal ti nuk e bën këtë gabim, sepse kjo është disrespekt nga ana jote për mua. Se sa e ndjerësh për të kthyer unë ty, kjo është tjetër bisedë. Por nëse ti do të më respektosh mua, mjafton mënyra se si më trajton edhe si sillesh me mua. O Marko, të lutem se po më prish darkën. Vlema të thë Marko kusho. Jo, se bëjë asë s'po të gjë fare. Kështu që jam munduar që ta heq si barë mbi supe, pa u shprehur... Mënyrë keqe. Jo, pa u shprehur me ty, çfarë vërtet unë mendoja për ty. Kupton? Selin, unë edhe ti, asnjë ditë nuk jena njëjtë. Çdo ditë këto shkon të ndryshua, çdo ditë ne jena më afër, sa e ndjejon, sa e vrejon. Jena... Ti më tani ti. Edhe jam shumë afër ti çdo ditë dyshësh. Edhe në shë që na jena me një fozë, me një kohë që... Drejtë që tomë. Na jena me një fozë që... Unë e shë ma shumë që të qësh. Jo ma shumë për që të. Jo ma shumë për... Jam për ma shumë e ty. Të kom thonë që unë absolut në asë një moment nuk du me konë e imponume ose mi thonë trunit tënë që pëse për dënë kjo që shtë, pëse për dënë kjo shtë. Po jenë dësane që s'mu i mindru, jenë do që qashtu i ndjeje dhe qashtu i thëmë. Nuk jenë do që mu i me thonë unë po vëllani, okej, për nuk ka problem. Unë nuk des për me të puthë. Po dhe qështë. Se unë e kam nashta shumë kënaci që shjëm me ty. Po, normal. Sa për bërë veprime tjera. Që kjo është? Apo dhe? Edhe në nuk besoj që bëhet kjo punë që mu qune, s'ta shtu nuk më marrë dhe të puthën. Qola vitë puthë, besoj kështë ma punë. Apo dhe që? Kjo është kur... Si që kjo qire. Êshtë fake. Kur të është real, kur të është për një me real, unë e bëj, edhe pas parës e do. E bëj.
Ndash i dhënë më ti, ndash mos u i dhënë, ndash mirë ma i noti, ndash prishu për i meri, çka dush bën? Po, unë e përderis, jam shumë najsë në për momentin, abdel me ty. Momentin që e shë që ato, unë e kom e të puth ty. Mos me rrëtë sytë heq. Në të rrëtë se ti nuk e bën, pa konfirmimin tim. Që të më desh ta, që të përgjigje? Edhe jepe. Po ti se bën pa konfirmimin Po, tim. normal që se bëj pa konfirmimin të, oj budallit. Edhe ti kot bën kështu, sepse unë e di shumë mirë që ti se bën pa konfirmimin tim. Edhe nuk është se duhet një konfirmim, po thjesht ama është një gjë e imja që, ku di unë, mund t'i dhe gabuar, se kjo, unë kam thënë që unë nuk i ndrydhe emocionet e mia dhe kjo mund t'i një emocion i ndrydhur, po ama thjesht unë, Gimba, unë kam shumë bezdi të bje pishman gjërave të mi, që unë kam bërë në jetën time, kupton? Edhe realisht, eksperienca Big Brother për mu ka qenë si dhurat nga Zoti në një moment që unë në vërtet po doja të merja hapa të tjera në jetën time. Kupton? Edhe kam thënë që kjo është super big experience, edhe unë duaj që të shkoj të Big Brother, ti tregoj shqiptarëve edhe njerëzve që në shoqërinë shqiptare ka edhe vajza të reja që mundohen t'ia dalin vetë për jetën e tyre, që i kanë të gjitha ngjyrat, që nuk janë ajo vajza perfekte Instagramit, kupton? Edhe thjesht kam dash që këtu brenda të shkoj si të shkoj, nuk e kam menduar kur që mund zjas kaq shumë për mua, edhe mund të merrte kaq për mirë, po sepse nuk kam marrë këtu me një plan, me laps me letër, unë tu kam marrë edhe gjithmonë më ndodh që kur ja lë të papriturës, edhe sfidoj vetën time se si sillem unë ndaj të papriturës, po edhe më rezulton më mirë. Dhe për fatin tim të mirë, edhe për publikun që ndoshta më ka dashur brenda, mua më ka rezultuar që jam këtu në ditën e 60 disa, nuk e disa. Edhe edhe kaq. Jo, edhe si po thoja, domethënë kam pas të tjera qëllime këtu brenda. Kupton? Edhe, që më thënë se harrova. Edhe harrova. I love you so much. Selin, mu mjafton që ti më konë mirë me vetën, mas po. Më falj, po, e kujtova, më falj. Dhe po thoja që dhe dua që në këtë eksperiencë kaq bukur, nesër pas nesër, kur unë të kem familjen time, ose kur unë dal nga këtu, unë të ulem, të hap televizorin, edhe të shikoj vetën time me kënaqësi pa e rënë pishman për mënyrën se si e kam trajtuar një eksperiencë të këtij lloji që të vjen një herë në jetë, kupton? Dhe nuk po them që unë mund t'i bi pishman për relacionin ton, po ama njëkohësisht nuk do doja që, ku di unë, të ndjesha keq, se di, nuk di ta shpjegoj tamam. Thjesht në momentin jam pak e ndrydhur. A mendon ti që kena kimi shumë mirën e ti? Po, unë e mendoj. Edhe unë e ti që të në qinë shpi, asë nisan më shefë së në bujna. Asë nisan. Unë mendoj që kam shumë kimi të mirë me ty. Edhe jo marrë, gjithë veprim që kom bo me ty, disa të kom bo të qeltas, në shtu kitë botës. E para se me bo këtë sen, se linën e i kom matë. Që thojnë? I kom matë, që këshire mirë që të varë situatë se mundet me dalë në ashtë api kontrole. Edhe, para se me matë i kom thonë vete që që ke qika për të pëlqenë ty, po a ki kimi të mirë me të po. Që, kur dy njerëz dhe dy njërë një tjetërin kërkur së një do. As mrena, as jashtë, as kërkur. Kur dy njerëz një mirë me një një tjetërin, nuk mundet kërkur që ata dy njerëz me bëmu një keqë. Që ato dy njerëz nëse kanë ndjenjë të mirë për njëri tjetërin, nuk ka mujtë kërkush me ndryshu ndjenjë që aty në dy njerëzve. Nëse vetë njëri për aty në njerëzve nuk da. E besëm që unë nuk jem njëri për aty në. Që e mendoj me mundiku për dikuj. Nuk mendoj që muna mundiku për dikuj, s'ka shansë. Se jem qësi tipi veç është me mësu. Nuk ndikona kur për kërkujna, nuk ka shansë. Lutna që më konë edhe të që shkësion. Mos më ndiku as ti prej lafëve njerëzve. Po, pa tjetër. Por kjo nuk ishte, kjo ishte, nëse të kujtohet çfarë thash pak më parë, thash, unë i... Desh në më dalë dikon, po. Falë, vazhdo. Edhe,
e kuptoj shumë mirë pozitën tonë që shete. Edhe e di që shumë nështë i mund je për mrena për këtë pjesën që a mundet më shku dikon kjo lidhje mrena, nuk mundet më shku, apo kuptoj qësh. E kuptoj shumë mirë që shumë nështë i mundi. Pse se ti po thush shumë mirë që nesër mas nesër, kur e hap televizionin, do me po në eksperiencë tonë të kalu mirë, që ke kalu shumë te për najs, këtë pjesë, është njëherë njëtë ndodhë. Edhe në mundona që qëto që e përjetën të këto me përjetu me shumë kënaqësi. O edhe në mundona për ty, me përjetu të shumë najs. Unë e kam qef që të këmë thonë që këno kërselini që e duhune. Kur të thash? Dje. Që këno kërselini që e duhune. Unë e du selini që më qumë me ashtë një flakën këti veni. Që ato e duhune. Ti ke bo hapa shumë të mirë në drejtim me mu, në fjallë me mu, pëse se? Ti e din mas miri, do më thonë mas pari, për këtyre tjerave ti e din, pjesë me kënë që shokon, që një të kanë orë shumë sene, të kanë bua dhe ti e ke pa, që është më abit, i ke qenë syrë shumë mirë. Edhe pëse për kësë e pjesë, unë e tash dhe ma herë që nuk kam që mund të shpukur. Ka bulle bëjt që ta shpishtuit më që me ka për qontën në më hecë, se më ndohë dhe. Më të regaj kështë shumë sinqerisht. Ma ka bulle bëj, më që më dalë pi që tuj, më shku më do, me vesh një do, së mësë me njërë, edhe më dalë pi që se dire, se më mdodhë mundi edhe njërë që ashtë. Se? Se më mdodhë mundi edhe njërë që ashtë, që shë ndi, e dhe. Pjesa e me ty, mendoj që konë shumë different. Është shumë? është shumë different. Që thotë? është shumë different për sanave që ka postu mëna, për lidheve që ka mëna në të vëllëse. Pisa jote me ty, apo pisa jonë? Pisa jonë, pisa eme me ty. Pisa jonë. Na, jena ndryshe për lidheve që ka postu mëna. Po, normal, ndoshta unë jam gabu një moment që mund të kem krasu, po kanë qenë nerva, jo nerva, po kanë qenë për sigurit mija shumë dhaja. Edhe nuk kam dash të krasoj vetëm time me asë kënd, sepse kam respekt për gjithë kënd që ka qenë këtu edhe ka shiu eksperiencën e vetë në mënyrën që ka dosh vetë. Po, që kanë dash vetë. Edhe çdo njeri ka përjetimet e veta, nuk është se kam dash të paragjykoj njëri ose ku dion. Thjesht po, e kuptoj çfarë thua, që mund të jetë ndryshe.